modeli i të dy partive. Jo, është model. Ma thuj 200 demokracia nuk është stil. Demokracia nuk është stil, nuk është kostum që njëri e qep më të gjatë, tjetri më të ngushtë, tjetri më të hollë. Demokracia është paketë rregullash. Po pra. Partitë politike janë organizata demokratike që kanë vendimarrje kolegjale, që kanë kryetar, që kanë pasues, që kanë zëvendësues. Jo, Martin, ngritë një pyetje që vlen se e kisha pyetur edhe unë, po ta gjejmë pak zotin Peleshi për atë që tha tani, mentori. Unë e mirë kuptoj edhe këndvështrimin tuaj, edhe është i dobishëm, është i domosdoshëm, sepse pavarësisht se ne nuk jemi dakord, unë nuk jam dakord, ne si politikanë nuk jemi dakord me vështrimin tuaj, na vlen. Na vlen sepse është një lloj goditje drejt sa më shumë objektivitet apo norma demokratike e tjera. Por ne duhet ta kuptojmë që në politik nuk mund të mos ketë subjektivitet. Në përzgjedhjen e emrave për një kabinet qeveritar nuk mund të mos ketë subjektivitet. Do ketë subjektivitet. Nuk përdorim dot peshorin e farmacistit, kush është më i mirë edhe kush e meriton, kush nuk e meriton. Kështu që për sa kohë që është e pamundur të kishim ke procesin më shumë. Jo, më fal, në proces. Për sa kohë që është e pamundur të gjesh një proces i cili zgjedh në mënyrë absolute, tërësisht objektive, cilët janë më të mirët, ata që meritojnë më tepër, për sa kohë që është e pamundur, do të ketë gjithmonë vend për ju që analizoni nga jashtë, nuk e them në mënyrë negativiste, për ta parë me një vështim tjetër. Kritik edhe që na vlen në fund fundi sepse të shtyn drejt sa më shumë objektivitet, por nuk e arrim dot maksimumin, nuk e arrim dot ta kemi tërësisht objektive, sepse politika e ka rregullat e veta. Tani po të marrim optikën tuaj, edhe të vështrojmë demokracitë ku ne duam të shkojmë, të vendeve më të zhvilluara të Europës periore, po doni perëndimore, del Shqipëria vendi më normal në Europë. Si sepse aty në kuptimin që jo më falni. Çfarë një sistem atë ju del juve normal se ne shpjegoj, jo ta shpjegoj, nuk po them, nuk dua të them si dikush njëra një kohë që na rendiste e di Hela mirë para Gjermanisë. Nuk e kam fjalën. Të njëjtën ka filluar Kopjon dhe Rama. Nuk e kam fjalën aty. E kam fjalën që superfuqi energjetike në rajon. Ju kanë dar përdorin kush është. Ju kanë dar përdorin dhe Rama si një ministër ka vizionin e vet, duhet të ketë gjithë mandatin në dispozicion që të implementoj vizionin e vet të tjera. Ndërkohë që unë shikoj aty ku ulem te ministeriali NATO-s për shembull, majtas deltas, ministrat që janë ndryshuar 3-4 herë brenda një mandati. Ka mafër, për shkak të Albanit, Kanadan për shumë. Tre ministra kam parë. Tre ministra të mbrojtjes janë ndryshuar gjatë kohës që unë jam në atë tavolin. Dhe diçka tjetër, ose qeveritë të tjera, qoftë vendeve shumë afër nesh, që mesatarisht një qeveri në vit apo në 2 vjet ka ndryshuar Italia në gjysmë shekullin e fundit. Pra, nuk mendoj që ky është kriteri i vetëm, apo optika e vetme për të gjykuar një demokraci. Sepse si pas e optike, ne do dilnim vendin më normal në Europë. Nga ana tjetër, jam shumë dakord me zotin Lega, edhe me ju, zotin Kikia, për atë që thatë pasqyrimin e shoqërisë në parti dhe anasjelltas. Është e vërtet, unë mendoj që partit modelojnë shoqërinë dhe shoqëria modelon partit, pra modelojnë njëra tjetërën. Tani, po të shojmë me këtë dakordësi, atërë, na del, si pas mendimit tim, që vendimet e marrëra të kongres, ne po përqëndrohemi të pjesa fare e fundit e kongresit. Po ashtu u mbyll kongresin, në fakt. Dy orë fjalim për të mbyllur me dy fjalim dëshimet e bëra. Dy orë, ku në pjesën më të madhe ti, në fakt ishte më pak se dy orë. Do ta diskutojmë çfarë mbani më ndjum nga ai kongres përveç ndryshimeve të bëra. Të cilat kanë më dashje përveç batutave me Pandi Majkon edhe këto ndryshime. Dakor, po lajmet me emra të përveçëm natyrisht që ngjisin më shumë. A ishte lajmi? Lajmet për procesin. Edi Rama rrëzoi gjithë kongresin me ato dy fjalitë. Po parimet nuk ngjisin. Por që të mos zgjatem shumë, mos filloj të bëhem burokratik, partiak. Në të rësi, gjithë fjalimi kishte një apel. Ta zgjerojmë partinë, ta zgjerojmë skuadrën, ta hapim edhe për prurë të reja. Tani, ky është një impuls që vjen nga shoqëria. Pse vjen nga shoqëria? Sepse shoqëria jonë po kërkon gjithnjë edhe më tepër një hapje të partive dhe ndryshim të figurave jo kuptimi të thjeshtë. Zoti Beleshi, jemi plotësisht dakord se këtë gjë thot dhe Sali Berisha nga ana tjetër nga mëngjesi deri në darkë edhe pastaj kjo gjë s'ka ndodhur. Çështje tjetër, kur vjen fjala tek ministrat, tek ata që duhet të kenë një peshë politike. Ne jemi për hapje, por nuk jemi dakord kur hapet qeveria. Ne
ku kemi një ministër të ri, themi, pse u zgjodh? Unë personalisht si qytetare, ku vizi ministër shkollit për tjetër, themi, ministër vjet Niko Peleshi, që është një njeri politik i rëndësishëm, që kam vite që e di se çfarë bën. Dhe tjetër gjë, kur vjet një drejtor që unë s'e di asemrin, unë apo publiku, edhe asamblea vet nuk e din. Ne që u bëm të vjetër në politik tani, nuk e kuptoj si iku koha dhe u bëm të vjetër, por nese, diskutim tjetër, ne e kemi bërë këtë marrëveshje që në fillim me partinë dhe me kryetarin e partisë. Ne jemi në dispozicion, jo në kuptimin e keq të fjalës, në dispozicion të vendimarrjes partisë aty ku ka nevojë, atë u thoshim që moti. Por nëse i duhet ta ulën balla kryeministrit në pozicionin e marrëdhënieve me parlamentin, sepse mendon që në parlament duhet të zhvillohet tani edhe një debat, po edhe një dialog. Këtë debat për disa po bëni më shumë të rëndësishme që duhet ta kishte vënë kryeministri Rama këtë në. Kjo më duaj, më fal, vetëm një sekond. Kjo gjë i duhet thënë publikut, sepse bëjmë fjalë për anë, u bëra një paralizëm, thashë rojen e kantierit që ka vjedhur në dras, dhe ja thon ty zotëri të votën dërrasat mbrëm dhe nuk mund t'jesh më roje. Ta Ulan Ballën e i pat ministrë të brëndshëm, është ministri më i rëndësishëm në qeveri, që përgjigjet për krimin, për sigurin, për aksidentet, për trafikun, për drogën, për kanabisin e historire të tjera. Dhe, në momentin kur te zotrin, pas një viti, e marrin dhe largojnë, njerëzit pyesin, çfarë bëri ky? Dhe ka hipoteza, është përfshirë në trafike, ka qenë lidhur me kriminele, e hoqë se do të hajë spakën. Ju soni e hoqën sepse i duhet partisë atje. Normalisht, duke qenë se ky është një zyrtar shumë i lartë, paguhet me taksat e qytetarëve të shtetit,